Aleluia, aleluia. Lecim un gjithë shenë si pas Markut. Në atë kohë, Jezus i thirrit 12-et, e nisi t'i dërgoj 2 nga 2, dhe u dha pushtet mbi shpirtrat e dytë. Urdhëroi të mos marrin udhëtim as gjë tjetër përveç shkopit, as buk, as trajc, as para bakri në brez, por të mbathënin vetën sandalet të mos veshin 2 palpetka. Dhe u thoshte, kudo që t'hyuni në ndonjë shtëpi, rini aty derisa të mos largoheni nga i vend. Po që së ndokundë nuk ju pranojnë dhe nuk ju digjojnë, dilni dhe shkundni pluhurin nga këmbët tuaja si dëshmiku ndër tyra. Ata shkuan dhe u predikuan njerëzve këthimin ka hyj, dëbonin shumë djaj, lyenin me vaj shumë të sëmur dhe ishironin. Fjala e Zotit, lavdit qoftë ty, o Krisht. Atje ky është ungjilli në të cilin Jezusi i dërgon 12 apostuj të për predikimin e mbretërisë së hyjit. Dhe jo vetëm kaq, Jezusi i dërgon edhe për t'i shëruar njerëzit nga e keqja, nga ajo e keqja që është peshir e bën dëmton njerion. Është interesant që ky dërgim që Jezusi bën është një dërgim në thjeshtësi, në varfri. Në fakt u tha nxënësve, mos merrni as buk, as trajc, as para, e të mos veshin 2 palpetka. Është duke thënë që do ta heqin të keqen nga jeta e njerëzve dhe edhe nga jeta personale duke hequr diçka, duke hequr të gjitha ato gjëra që janë të padobishme dhe që madje janë të tepërta. Janë të tepërta dhe nuk na duhen me të vërtetë për të ecur bashkë me Jezusin dhe sipas tij. Atëherë, këtu kemi një mesim interesant për ne. Të keqen nuk e heqim nëpërmjet forcës, nuk e heqim duke hequr diçka, më falni, nuk e heqim duke shtuar diçka, si për shembull vullnet të mirë dhe angazhim, por të keqen e heqim duke hequr diçka nga jeta jon, atë diçka që sinqerisht me të vërtet nuk na duhet. Për shembull, duke si shërojmë të tjerët, Jezusi si na dërgon më thjesht se hiq diçka, do t'i shërosh të tjerët duke hequr çfarë, duke hequr buk, duke hequr bukën e mëlefit për shembull dhe atyre ndjenjave kundër disa personave që rendojnë shpirtin tonë. Kur ne kultivojmë zemrimin dhe inatin kundër të tjerëve, shpirti bëhet më i rënd dhe ecë më ngadalë, sepse ka një peshë më shumë për të mbajtur. Por Jezusi na sugjeron të mos heqim vetëm bukën, por edhe strajcë. Strajcën e të folurit kotë. Kur flasim pandërtuar asgjë, madje flasim keq për dikë. Duket një sport interesant, kur një person është duke u mërzitur, do më thanë, ndoshta ka gjumë dhe dëshiron të flej gjumë, fillot të flasë shkesh për dikë dhe zgjohet. Dhe, por kjo është një aktivitet, kjo është një aktivitet, një ushtrim që i ushen para gjukimet, mëlefin dhe ndryshon imazhin e një personi tek tjetri me të cilin flasim. Atëherë jemi ftuar të talëm strajsën e të folurit kotë dhe të folurit keq. Mjerisht është një sport shumë i për hapur, por që nuk bën mirë. Jemi thirrur të flasim për një person shumë kështë i pranishëm, kemi dy mundësi, të mos flasim ose flasim mirë. E nëse duke të shfryhemi, duke të gjej momentin dhe personin dhe fjalet e duhura për me ban gjët t'il. Ta lëm strajcën edhe e mendimeve
të zeza, atyre mendimeve që shkaktojnë ne errësirë, mendime të trishtuara që shkatërrojnë me të vërtetë zemrën. Disa mendime me mirë t'i lëm, me mirë të mos shkojmë në thellësinë duke kërkuar argumente o pësen ose nuk e di se çfarë. Jemi thirrur të lëm edhe këtë strajc të mendimeve negative, të mendimeve që nuk bëjnë të mirën e jetës sonë. Dhe pastaj Jezus i thot mos merrni para. Ta refuzojmë, ti refuzojmë lekët e korrupcionit, të mos korruptojmë dhe të mos korruptohemi, jemi thirrur të refuzojmë çdo formë paraje që në fund fundit na blen dhe pengon të dal jashtë personaliteti ynë i vërtet. Leku mund të korruptoj në ndonjë mënyrë, e nëse nuk është leku, mund të jetë diçka tjetër me të cilën dikush na blen duke penguar që personaliteti ynë të dal jashtë, kështu më të vërtet si që është. Jemi thirrur të jemi vetja, të jetojmë në të vërtetën, mos thuaj, mos bëj dëshmi të rreme, do të thotë fiks kjo, jeto në të vërtetën tënde, para vetës, para Zotit, para të gjithëve. Dhe vazhdon Jezusi duke thënë të mos merrni veshin dy pall petka, vetëm një petk, vetëm një veshje mund të marrim, sepse na duhet vetëm veshja jon dhe jo një mask ma shumë për të fshehur atë që jam. Ne mendojmë që kemi nevojë për shumë veshje, për shumë petka, por ne dim që e vërteta jon është vetëm një, është vetëm një veshje dhe zakonisht ja tregojmë atij që e duam dhe kjo veshje mund të paraqitet edhe te Zoti. Prandaj e keqja nuk e heqim duke shtuar diçka, duke shtuar forcën e vullnetit ose angazhim. E keqja, të keqen e heqim pikërisht duke hequr atë që nuk na duhet, atë mbeturin që është me të vërtet mbeturin dhe nuk ndërton, shkatërron, nuk bën të miren, vetëm na helmon. Fjala e fundit të Ungjillit të sotëm është i shëronin, me të vërtet e therape uon në gjuhën greke, i shëronin, nëse ne ecim në jetën tonë të dërguar për Jezusit, do më thane jetojmë jetën tonë pa të që bën të keqen tonë dhe të keqen e të tjerëve, me të vërtet shërohemi dhe shërojmë të tjerët. Amen.